Ama konfirmoni shqetësimin për shqiptarët në Serbi dhe le të themi nga 90-ta deri tani, sa janë rrudhur shqiptarët në luginën e Preshevës? Pozita shqiptarëve të luginës e Preshevës është më vështirë se dhe se në vitet e 70-tash, për mbulja masive pastrime etnik në heshtje kanë marrë të për masat të mëdha, por për më shumë se 10 vjet e dekada mu të them, shqiptarët të luginës kanë kërku mekanizma për realizimin e të drejtave individuale dhe kolektive të shqiptarëve të luginës e Preshevës dhe që ato të trajtohen si pjesë e kornizës e dialogut Kosovë-Serbi. Si përfaqësues politik, gjithmonë kemi shpreh interesin ton që të ndihmojmë në normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, me qartësi të mjaftueshme. Por zgjidhjet e paqarta të dekadës fundit kanë qenë veçanërisht të dëmshme për shqiptarët e luginës, mund të them si dëm kolateral. Dhe nëse Serbia do ta kishte njohur Kosovën, ajo mund të lejonte përdorimin e simboleve, të kishte njohur diploma dhe në të kundërtën të rregullonte bashkëpunimin. Në këtë situatë që ndodhet Kosova, në raport me Serbinë, mosnjohja dhe aq më tepër le të themi mungesa e marrëdhënieve politike, sidomos muajt e fundit mbas përplasjes në veri, sa mundësi reale ka që Kosova si shtet të interesohet dhe le të themi të jap diçka më shumë për shqiptarët në luginën e Preshevës? Ne mendojmë se njohja plotë e sovranitetit Kosovës nga Serbia është e vetmja mënyrë për të bërë përparim të paktyshëm dhe për të transformuar rajonin dhe për të zvogëluar ndikimin nga shtetet e treta. Dhe lugina Preshevës do të përfiton të jashtëzakonishëm dhe e cila do të mund të rregullon të edhe mbështetjen normale edhe të Kosovës dhe Shqipërisë. Po kjo që mund të ceki në marrëveshjen bazë 27 shkurtit ku flitej për mbrojtjen e të drejtave të pakicave, dhe pliti për nevojën e mbrojtjes së pakicave kombëtare. Dhe preambula e marrëveshjes bazë të adoptume tashmë nga BE-ja, në fjalin e tretë fletë për pakicat kombëtare, do të thënë fletë për në shumës, nuk fletë në njëjës, dhe aq më tepër që si pas kushtetutës në Kosovë ka komuniteti e shumis, ndërsa pikrisht në Serbi ka pakica kombëtare, dhe në nenin një të kësaj marrëveshje bazë të 27 shkurtit dhe 8 marsit 2023, flitet për të marrëdhënie të mira fqinësore dhe të cilat në BE nënkuptojnë edhe trajtimin e drejtë të pakicave kombëtare respektive. Dhe njeni 5, i kësaj marrëveshje i referohet njeni 2 traktatit të bashkimit evropian, që bën thirrje për të drejtat e pakicave si vlerë themelore. Por ne këtë marrëveshje nuk duhet parë vetëm si akt, por duhet parë si proces dhe gjatë procesit të implementimit, do më thënë, jipet mundësia të shtyhet procesi i simetrisë. Më thënë, ne këtu jemi duke i dhënë shtytje. Fatkesisht, Serbia nuk do simetri, nuk do barazi, do hegemoni dhe nuk do normalize. E kuptoj, ju pengon, le të themi, raporti i vështirë politik që Kosova ka me Shqipërinë. Shqipëria, edhe aty në teren, po edhe në gjithë bisedat që kam bërë me njerëz që e din shumë mirë situatën e shqiptarve në luginën e Preshevës, mendojnë që Shqipëria mund të ishte një aleat i mirë duke marrë parasysh që nuk i ka pozitat e Kosovës të mosnjohjes nga Serbia dhe le të themi ka një kanal komunikimi zyrtar edhe politik. Ju pengon në arritjen e këtyre qëllimeve marrëdhëniet e ftohta me Shqipërinë? Të ndërlidhëm edhe këtë për të drejtë të shqiptarëve si përket strategjisë ndoshta me të cilat kishë mundur të garantohen sot. Unë mendoj se është një proces politik që nuk merë kjo fund me një marveshje, për kontrazi duhet shtyhet simetria të drejtëve dhe reciprociteti, dhe mendojmë se nuk ka paqe të qëndrushme nëse nuk ka simetri, dhe ky boshllëk i të drejtave të mohura aktualisht ndaj shqiptarëve të luginës së Preshevës, do të duhet të trajtohet në bazë parimit të reciprocitetit ndaj komunitetit Serb-Kosov, ashtu siç është përshkruar edhe në vetë preambulën e propozimit franko-gjerman, që parashikon në mbrojtjen e pakicave kombëtare. Domethënë, duke lidhur me kushtet themelore për paqe, kërkesa e jonë, po përsëris, është për të drejta reciproke dhe bazohet në të njëjtat parime. Dhe ky normalizim i marrëdhënieve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës duhet të përfshijë realisht të përfitojnë qytetarët për të i kufirit, për të promovu paqen, pajtimin dhe respektin.
Por Serbia insiston në një autonomi teritoriale, ndërkohë që ruan një sundim shtyps ndaj pakicave të veta, dhe qëndrimi ynë është se të drejtat e komuniteteve duhet të jenë reciproke, dhe nëse një drejtë është legjitime për sërbët në Kosovë, pse të mos jipet edhe për neve? Do më thënë, është e drejtë që të na jipen të drejtat e tila shqiptarën Luginë të Preshevës. E sa i përket raporteve ndërmjet Shqipërisë dhe interesimit të Shqipërisë në këto kushte, dhe ka qenë prezente në këtë drejtim, Dima Shqipërisë, se isha unë kryetari bashkisë, ka qenë përvërshime gjatë Preshevës, jemi falënderues, por është rëndësishme që edhe Shqipëria të përfshi Luginën në buxhetin e saj shtetëror si pas modelit Kosovës. Kjo do të ishte një zbatim i marrëveshjes së dy qeverive Kosovë dhe Shqipëri për krijimin e fondit zhvillimor për Luginën, që e kanë firmosur vetë në mbledhjet e përbashkëta. Kjo është botërisht e njohur, e dini edhe ju. Dhe kjo se i përket relaksimit marrëdhënieve rajonale midis Shqipërisë dhe Serbisë, do duhet të ndikonte në përmirësimin e të drejtave të ekonomisë të shqiptarëve në Luginë e Preshevës. E sidomos tani Shqipëria që po kryeson OKB, Shqipëria është në NATO dhe tash që zgjidhet për herë të dytë antare Këshillit të Drejtave të Njeriut të OKB-s. Dhe ne mendojmë se përpos aspektit ekonomik të rëndësishëm, vëmendja duhet të zgjerohet në çështjen e të drejtave të njeriut dhe minoriteteve. Qartë, qartë, edhe në fakt njerëzit aty gjithmonë më tepër ndjejnë një presion dhe një pamundësi për të jetuar duke u zvogëluar gjithmonë më tepër këto të drejta. Ju më folët për ta përfshi Shqipëria në buxhetet, ashtu siç e ka përfshirë edhe Kosova. Sa është ndihma që Kosova, le të themi financiarisht, i jep si mbështetje Luginës? Edhe sa duhet ishte ndihma që Shqipëria duhet ju jepte? Qëllimi i qeverisë Republikës Kosovës është syrimi përmirësimi gjendjes së shqiptarëve në këto komuna, në këtë rajon. Ruajtjen e marrëdhënieve të mira dhe shtimin e bashkëpunimit institucional për mbrojtjen avancimin e të drejtave, si nevojë dhe domosdoshmëri është jetike, domosdoshmëri e kohës. Pas buxhetimit Luginës nga qeveria Republikës Kosovës, funksionalizimi këtij mekanizmi qeveritar fuqizon institucionalizimin e trajtimit Luginës së Preshevës edhe si pumatike, shtetërore. Dihet se ne kemi problemet shumë të për shkak diskriminimi dhe shtypje sistematike dhe bashkëredimi është shumë i rëndësishëm, qoftë me Kosovën, qoftë me Shqipërinë, për t'i përmirësu dhe përparu të drejtat dhe mirëqenjen të gjithëve në Luginë e Preshevës. Nga qeveria e Republikës Kosovës deri tash për këto dy vite janë darë 2.8 milion euro, janë përfshirë mbi 5.000 persona direkt apo indirekt, fillorist, parashkollor, student, sportist, tri, treja, gra, kultur, media, asistente për fëmijë me nevoja të veçanta. Do me thënë, ka pas aktivitetet të ndryshme që synojnë avancimin e politikave në fushën e mbrojtjes dhe promovimit të drejtave dhe interesave të pakicës shqiptare, rinore, sportive, edukative, kulturore, për të promovu gjuhën, identitetin dhe kulturën shqiptare. Ajo që është më rëndësishme dhe janë për shkëmbimet të ndryshme mes organizatave brenda Luginës, duke përfshirë edhe Sanxhakun, me ato të Kosovës, por këto aktivitete duhet dhe kanë qëllim të bëhet rrjedhime dhe partneritete mes organizatave shqiptare të Luginës, të organizatave tjera në Kosovë, Shqipëri dhe Maqedoninë të Veriut. Një ndihmë konkrete është dhe nga Ministria e Drejtësisë, nëse më lejoni ta përmendi, se shumë e rëndësishme për ligjin për drejtën e procesit mbi pronat e paluajtshme të Republikës Kosovës, ku me automatizëm përfitojnë qytetarët të Luginës Preshevës. Po ashtu plenë për të përshëndetur kontributi Ministrisë Shëndetësisë rrëtë specializimeve, si të mos edhe është duke punuar intenzivisht rrëtë licencimit mjekëve, po ashtu edhe për trajtimin shërbimeve të barabarta në QKK në spitalë dhe në shërbime spitalore, si edhe është në debat publik ligji i shëndetësisë.